ky emision mundsohet nga Butik Velodinovja. Butik Velodinovja. Veshje që plotësojnë shije dhe dëshira që kanë gjetur vendin ku plotësohen. Veshje të gjitha llojeve, për femra, meshkuj, të moshave të ndryshme. Të përditshme për ceremoni familjare, gëzimet më të mëdha në jetë, fejesa, dasma e të tjerë. Gjithçka që na duhet e gjithçka që kemi kërkuar. Modelet të fundit, stilet larmishme, elegancë, klasë. Ejani, Butik Velodinovja është krijuar për të qenë afër jush. Butik Velodinovja, pasqyra se si duhet të vishemi. Bulevardi kryesor i qytetit, ish mapo industriale, Fier. Gjithsekush ndron të ketë shtëpi apo njësi shitje e veshur me shije. Të gjithë pëlqejnë artizanatet që për herë qëndrojnë në modë dhe japin jetë banesave dhe jetesës sonë. Këtë e mundëson vetëm një firmë. Pesi Abdullaj SHPK. Një sipërmarrje ku dëshira dhe mundësia bëhen bashkë për të patur idealen. Prodhime qeramike dekorative, të punuara me dorë, pllaka